Kryesisht, kur publiku ftohet në një ekspozit, apo në një event artistik, mendohet që do jetë në një ambient komod, kryesisht me tapet të kuq, edhe gota shampanjës. Ti e fton publiku në një ekspozit artistike dhe e fut në në tok. E vërtet. Ku do qënë mëndja? Pikërisht tek mëndja, sepse ekspozita lind për të përcjellë një mesazh, ndonë se nis dhe ka një nxitje familjare, përsa i përket persekutimit gjatë periudhës regjimit komunist në Shqipëri, por sigurisht që është përtej familjes, pasi mesazhi është universal. Gati-gati dhe më aktual se kur, me atë çfarë po ndodh në lindjet e Evropës, gati në kufit e Shqipërisë. Kështu që në 2-3 elementet që ju përmendët, të parë, vërtet, janë që nuk qëndrojnë, por shampanja ishte atë natë. Kështu që njerëzit dhe publiku ishte i ftuar të bësh pjesë e një emocioni ndryshe, të një aktiviteti ndryshe dhe të një ekspozite e cila mbartë brënda vetes shpirtin tim, shpirtin e një familje që ka projetuar një dramë, që ka projetuar një dhimje dhe në fakt, brënda kësa ekspozite, publiku ftohet të rukëtoj brënda një hapësire bardhezi, një hapësire të ftohtë, një hapësire ankth ndjellëse, por pikërisht ky është synimi për të përjetuar dhe për të sjellë të shkuarën, ndonëse jo fort të largët, në vitin 2022 dhe për të bërë pjesë e kësaj drame që vërtet preku të gjithë shoqërinë shqiptare, të një utopie që hermetizoi një shoqëri, që shpërbëj në embrion individin dhe mbi të gjitha për ta muzealizuar atë nëpërmjet një estetike, sikundër është ekspozita errësirë.